Jeni duke ndjekur ekranin kombëtar të lajmit Klan News. Mirë se erdhët në këtë transmetim të drejtë për drejtë për të njohur me lajmet dhe zhvillimet më të rëndësishme të ditës në edicionin e orës 19:00. Me mua Besar Djacaj në vazhdim mes të tjerash, ju ftoj të ndiqni. Gjashtë mbëdhjet emigrantët e parë nga Lindja kanë bëritur mëngjesin e sotëm në portin e Shëngjinit me anijen ushtarake italiane Libra. Pas kontroleve, ata do të dërgohen në kampin i Gjadri që do tjetë nën funksionin dhe juridikcionin italian. Mbi 765.000 lekë të rinj llogaritje dëmi shkaktuar nga djegja e karrigeve në parlament. Gazmend Bardhi, Flamurnoka, Bledion Albati dhe Elda Hoti do të duhet që deri në 20 nëntor të paguajnë dëmin ose do mbahet nga paga. Hidhet për konsultim strategjia e turizmit 2024-2030 e cila parashikon vendosjen e taksës së shesht për strukturat akomoduese afatshkurtër. Qëllimi kryesor është rritja e investimeve në hoteleri. Nga një kontroll i gjerë i policisë së Tiranës ka rezultuar se 30 klinika estetike vepronin në paligjshmëri pasi përdornin medikamentin Botox të kontrabanduar, u vunë në pranga 3 administratorë të subjekteve të ndryshme. Ushtria izraelite ka goditur një ndërtesë në një qytet në jug të Libanit ku humbën jetën të paktën 6 persona dhe u plagosën disa të tjerë. Sulmet do të vazhdojnë pasi Netanyahu ka hedhur poshtë idenë për një tjetër armpushim. Kristian Aslani zgjidhet në formacionin ideal të divizionit B të Ligës së Kombeve, autori i golit të fitores kundër Gjorgjisë u vlerësua me notën e lartë 8.6, mes fushori ynë është i dyti më i vlerësuar me këtë përzgjedhje. Më gjërësisht tani të gjitha informacionet e përgatitura nga Departamenti i Lajmeve, një vit pas marrëveshjes së firmosur nga kryeministrat Edi Rama dhe Giorgia Meloni, kanë mbërritur 16 emigrantët e parë nga Lindja, të cilët mëngjesin e sotëm u ankoruan në portin e Shëngjinit me anijen ushtarake italiane Libra. Pas kontroleve, ata do të dërgohen në kampin e Gjadrit, që do të funksionojë nën juridikcionin italian. Pas afro një viti nga firmosja e marrëveshjes mes kryeministrave Meloni e Rama për emigrantët, bërrin anija e parë me refugjatët. Kjo është anija Libra e marinës italiane, e cila është nisur nga brigjet e shtetit fshin për të mbritur me emigrantët në portin e Shëngjinit. Anija e marinës ushtarake italiane u nis të hënën nga Lampedusa, ndërsa u ankorua në portin e Shëngjinit mëngjesin e kësaj të mërkure. Veç emigrantëve në bordin e saj, kishte edhe staf të autoriteteve italiane. Pasi u bë ankorimi anijes, nisi edhe zbritja e 16 emigrantëve të parë. Këto janë momentet kur ata hynë në portin e Shëngjinit, ku bëhet regjistrimi dhe kontrolli shëndetësor. Nga kontrolli që u bë nga pala italiane në qendrën pritëse në Shëngjin, rezultoi se dy prej emigrantëve ishin minoren, ndërsa siç duket në pamje, ata u larguan nga vendi ynë, sërish drejt Italisë. Grupi i parë i refugjatëve janë nga Egjipti dhe Bangladeshi. Në bazë të marrëveshjes mes dy vendeve, pasi qëndrojnë për pak orë në portin e Shëngjinit, emigrantët transferohen në qendrën tjetër pritëse, në kampin e Gjadrit, pak kilometra larg nga Shëngjini. Në këtë kamp, refugjatët do të qëndrojnë derisa të përfundojnë procedurat e azilit. Bazuar në marrëveshjen mes dy vendeve, e para mes një vendi antar të Bashkimit Evropian dhe një tjetër shteti jo antar, personat të cilët do të qëndrojnë në këtë kamp do t'jenë vetëm meshkuj. Marrëveshja 5-vjeçare parashikon që brenda një viti të mbërrin deri në 36.000 refugjat, të cilët shpëtohen në det nga autoritetet italiane. Informacioni i orës së fundit në lidhje me këtë çështje ka të bëjë me faktin se dy prej azil kërkuesve janë të mitur dhe për këtë arsye do të kthehen mbrapsht. Por të gjitha detajet na i përcjell në një komunikim të drejtë për drejtë kolegu Martin Marku. Martin, çfarë dihet rreth këtyre dy personave të cilët do të kthehen pasi janë në moshë të mitur? Ata kishin emigruar me të atin e tyre, me familjar, pra çfarë thon autoritetet në raport me, po themi vetëm dy prej tyre të cilët do duhet të kthehen ndryshe nga 14 të tjerë që do të qëndrojnë në vendin tonë? Besi në fakt ajo çfarë ne kemi mësuar vetëm pak minuta më parë janë 2 minoren nga 16 emigrantët të kapur
tashmë në detë dhe pikërisht të mbritur gjatë ditës së sotme në portin e Shëngjinit, janë rikthyer sërish drejt Italisë për shkak se janë minoren. Paktën nga komunikimet që ne kemi patur, nuk rezulton që të ketë paktën 2 persona të fjalë, nuk rezulton të kenë të afërmit e tyre me persona që janë që kanë mbritur gjatë mëngjesit e ditës së sotme, ata janë rikthyer për shkak të moshës së tyre, pra pasi në rregulloren apo në kontratat e firmosura mes dy qeverive nuk përfshihet pra kategoria e minoreneve, homoseksualeve apo edhe mosha e tretë. Kjo është ajo çfarë tashmë kemi si informacion të fundit, ndërkohë që prej orës 8 të mëngjesit të ditës së sotme vazhdojnë që të jenë në ambientet e qendrës spritse pikërisht 14 prej refugjatëve tashmë, pasi 16 ishin në total, ku 2 prej tyre janë rikthyer vetëm pak minuta më parë dhe pikërisht shtania Libra e cila do t'i presë në detë pasi ata janë transportuar me një motoskaf të Guardia di Financës vetëm pak minuta më parë. Ne kemi arritur të sigurojmë edhe në momentin e largimit pikërisht nga qendra e pritjes, pikërisht jo kampi, po qendra e pritjes ku në qytetin bregdetar të Shëngjinit, ka vetëm pak minuta më parë që janë larguar dhe e njëta procedurë besi do të ndiqet edhe për personat të tjerë në rast se do të ketë pra minoren, homoseksual apo edhe personat të moshës së tretë. Pak një pyetje informacioni i fundit. Martin, sa u takon personave të cilët do të qëndrojnë pra sepse i plotësojnë kushtet për të qëndruar në vendin tonë që aktualisht janë tek qendra e pritjes në portin e Shëngjinit? Sa kohë u duhet autoriteteve për të bërë të mundur verifikimin dhe kontrollin e të gjithë dokumentacionit derisa të shkojnë më pas tek qendra përfundimtare, le ta quajmë në gjadër, ku aty do të presin edhe kohën ose procedurën që u duhet për të shqyrtuar kërkesën e tyre për azil në shtetin italian? Në fakt, besi më herët nga bën me dije se do t'ishin jo 24 orë, po më pak orë, të paktën dhe në orët e pas ditës e ditës së sotme, pra që nga mbritja në orët e para të mëngjesit që më pas pikërisht refugjatët dërgohen në kampin e zonën e Gjadrit, por duket se do të jenë orët në vazhdim, pra të cilat do të jenë vendimi përfundimtar për autoritetet italiane me kryerjen e gjithë procesit të regjistrimit, marrjes së shenjave së gishtërinëve, apo dhe analizave të ndryshme mjekësore, pasi autoambulanca e cila ka qëndruar prej orëve të parë të mëngjesit, sa po është larguar, pra ka pak minuta që është larguar nga ambientet e qendrës spritse, me gjithatë ne jemi ende në pritje që prej orëve të parë të mëngjesit duhet thënë besi, pasi në është komunikuar her pas here që do të ketë një levizje të emigranteve, por deri në këto momente që ne flasim, duke qenë se kanë kaluar më shumë se 10 orë tashmë që nga mbritja e këtyre refugjatëve, thuhet që do të jetë ora 21 e mbrëmjes së sotme, por megjithatë mbetet për të parë se çfarë do të ndodhë. A do të zgjas pikërisht ndoshta edhe ditën e nesërme apo jo, do të nisën që sonte. Martin, kanë informacione autoritetet në portin e Shëngjinit nëse ka mjete të tjera lundruese ndoshta aktualisht ose që priten gjatë ditëve në vijim për të sjellë emigrant në atë port ku ju ndodheni aktualisht? Në fakt, autoritetet shqiptare nuk kanë asnjë informacion, të gjithë informacionin eksakt në një farë mënyrë e kanë autoritetet italiane, për shkak se ata janë ata të cilët po merren me gjithë procesin e që tek marrja e refugjatëve në detë dhe normalisht deri në pjesën që do të jetë prurja në zonën e Shëngjinit, pra në brigjet shqiptare. Dhe normalisht pas procesit që po pikërisht për regjistrimin e tyre, marrjen e shenjave të gishtërinëve, analizave dhe shumë proceseve të tjera, ta të fundit të dërgohen pastaj në zonën e Gjadrit, aty ku do të jetë një afat për 28 ditësh dhe pra pritje për të marrë përgjigje se takon azilit që ata dhe kërkesave që kanë ata për azil në fakt. Një pjesë e tyre që refuzohet, pra ju refuzohet një gjë e tillë, ata do të rikthehen më pas sërish në vendet e origjinës, nga ata ka
nga ku ata kanë ardhur. Martin, dhe për të bërë një përshkrim ndoshta situatës edhe aktuale, pra se si funksionon, çfarë ndodh tek kjo qendër pritje në portin e Shëngjinit, ndoshta ke mundësi që edhe të spostohesh pak në mënyrë që të kemi një pamje më të gjerë edhe tek pjesa e përparme, sigurisht nga aty ku ti ndodhesh, po për të kuptuar se si funksionon në gjithë institucioni, ku është hyrja kryesore, sa akses ka, po themi, për informacion dhe ku qëndrojnë emigrantët në momentin që presin që të bëhet edhe kontrolli të gjithë dokumentacionit deri tek vendosja përfundimtare më pas në gjadër aty ku do të presin derisa të shqyrtohet kërkesa për azil. Në fakt, siç mund ta shikoni, ne besi jemi në zonën hyrjes së portit të Shëngjinit, janë dy hyrje, pra njëra hyrje dhe tjetra dalje në portin e Shëngjinit, vetëm pak metra larg ndodhet, nëse mund ta shikoni, edhe qendra pritse refugjateve, nëse mund ta themi diku tek 100 metra nga porta hyrëse, është pamundur aksesi në brendësi të portit për shkak se autoritetet shqiptare nuk lejojnë depërtimin e mediave gazetarëve në brendësi të portit dhe informacioni është i kufizuar, nëse mund ta themi, besi për shkak se pra autoritetet shqiptare nuk mund të marrin asnjë informacione dhe nuk kanë akses për të marrë informacione, por ne kemi arritur që të mësojmë nëpërmjet burimeve tona që për gjitha këto detaje që dham edhe gjatë mbrëmjes së sotme. Dhe pyetja e fundit, Martin, për kuriozitet edhe nga pamjet që pam, ka patur interes nga ana e gazetarëve italian se para pak sekondash pash dikë i cili me sa duket po raportonte ose po përgatiste ndonjë material për median ku punon dhe kisha një përshtypje që mund të jetë shtetasi huaj. Gjatë këtyre ditëve, qoftë aty ku jeni, qoftë edhe në gjadër, pra keni patur mundësi të komunikoni, të kontaktoni, ka patur interes besoj edhe nga mediat italiane për vendin se ku do të vendosen emigrantët italian azil kërkues në Shqipëri. Në fakt, besi duhet të thënë që interesi ka qenë jo vetëm i mediave italiane, por edhe mediave të tjera kombëtare dhe ndërkombëtare. Sigurisht, italianët kanë qenë më së shumti, pra në mediat përfaqësuesit e tyre kanë ndjekur hap pas hapi të gjithë procesin që në orët e para të mëngjesit, madje që në nisje të anijes dy ditë më parë dhe momenti i mbritjes mëngjesin e ditës së sotme, megjithatë ka ende prezencë të gazetarëve, të operatorëve, normalisht përfaqësues të gazetarëve të mediave ndërkombëtare, janë këtu gazetarë italianë, por edhe nga Gjermania, nga Franca, kemi parë se ka një interes për te Shqipërisë dhe për te Italisë, normalisht. Martin Marku, faleminderit për informacionet dhe për pamjen që na përcollet drejt për së drejti nga Shëngjini. Kjo është situata të paktën deri në këtë moment, por gjithmonë Klan News në vazhdim do t'ju informojnë mbi gjitha të reja që do të ketë kjo ngjarje. Çështja e azil kërkuesve është thyer në një prej problemeve kryesore të Bashkimit Evropian dhe vende të ndryshme janë duke menduar forma të ndryshme se si mund ta zgjidhin diçka të tillë. Për shembull, Spanja ka menduar që të përdorë një aeroport privat si qendër pritjeje për emigrantët ilegal. Njoftimi nga autoritetet spanjolle u dha pas thirrjes që bëri presidentja e Komisionit Evropian, Ursula von der Leyen, për të gjetur zgjidhje inovative dhe pse jo për të ndjekur këtë model, pra modelin midis Shqipërisë dhe Italisë. Qeveria e kryeministrit spanjoll Pedro Sanchez planifikon që të shfrytëzojë objektet e një aeroporti privat për ta kthyer atë në një qendër pritjeje për emigrantët ilegal. Sipas autoriteteve spanjolle bëhet fjalë për aeroportin Ciudad Real që ndodhet në jug të Madridit. Aeroporti mund të shërbejë si një vend për të ofruar kujdes të përkohshëm për ata që mbërrin ilegalisht në Bregdetin spanjoll. Përbohet nga një ndërtesë terminali 24.000 metra katror dhe një pistë 4.000 metra e gjatë. Aeroporti u hap në vitin 2008 dhe 4 vite më vonë shpalli falimentin dhe që atëherë aty janë ulur vetëm avion privat. Të dhënat e Agjencisë së Kombeve të Bashkuara për refugjatët tregojnë se rreth 43.000 njerëz mbërritën në Spanjë gjatë vitit të kaluar, me afërsisht 70% që zbërkuan në ishujt kanarje, të cilat përmbajnë peshën kryesore të fluksit të emigracionit në vend. Njoftimi për shëndrimin e aeroportit në një qendër pritjeje për emigrantët e huaj vjen pasi presidentja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen u bëri thirrje vendeve anëtare të BE-s të gjenin zgjidhje inovative për problemin e emigracionit dhe pse jo të ndiqnin modelin e marrëveshjes mes vendit tonë dhe Italisë. Teksa përpjekjet e emigrantëve të paligjshëm për të zhvendosur nga një vend në tjetrin për një jetë më të mirë, ka raste që rezultojnë edhe me pasoja të rënda, si rasti i fundit ku autoritetet greke kanë gjetur trupat e pajet të 4 emigrantëve dhe mundën të shpëtojnë 27 të tjerë pasi skafi në të cilin gjendeshin është mbytur në afërsi të ishullit Kos. Mes të shpëtuarve janë 5 fëmijë të vegjël dhe një foshnjë, të cilët janë transferuar në spitalin e përgjithshëm të Kos, ku pas analizave e rezultuan se janë në gjendje të mirë shëndetësore. Mediat greke
thonë se mjeti lundrues u pikas pas panovrave të rrezikshme me shpejtësi të madhe në det dhe më pas drejtuesi humbi kontrollin, si pasoj emigrantët ranë në det. Do të ndryshem temën informacioneve tona dhe flasim për të tjera zhvillime të ditës. Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama, një dit pas konferencës së dytë ndërqeveritare ku u mbajt hapja e grup kapitullit të parë, ai e ka cilësuar atë si një ditë të paharrueshme. Ai theksoi se Shqipëria ka zënë vendin e saj në tryezën e bisedimeve për antarësim me Bashkimin Evropian, duke marrë vlerësimin e merituar për arritjet e këtyre viteve të fundit. Me krenarinë e një dite të paharrueshme ku Shqipëria u ul plot dinjitet në tryezën e bisedimeve për antarësim me Evropën e Bashkuar, me të gjithë forcën e të vërtetave të arritjeve të mundimshme të këtyre viteve, të cilat morën të gjithë vlerësimin e merituar më në fund, si edhe me bindjen më të fortë se kur Shqipëria 2030 nuk ka qenë më e fortë dhe si do të ngrejë flamurin e Skënderbeut e të Ismail Qemalit në oborin e familjes së Evropës së Bashkuar në Bruksel, theksoi kryeministri përmes këtij njoftimi që po shihni në ekran në rrjetet sociale. Një dit pasi struktura e posaçme antikorrupsion ka dorëzuar dosjen Partizani në gjykatën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, Shorti ka caktuar Flojera Davidin si gjyqtare paraprake të kësaj çështje. Struktura e posaçme antikorrupsion e akuzon ish-kryeministrin Sali Berisha për korrupsion pasiv, ndërsa dhëndrin e tij ja marr Bërmaltezi për korrupsion dhe pastrim parash. Shorti elektronik përcaktoi gjyqtaren Flojera Davidi për të shqyrtuar dosjen e ish-kompleksit sportiv Partizani. Në këtë çështje janë marrë të pandehur ish-kryeministri Sali Berisha, dhëndri i tij Jamar Bërmaltezi, biznesmeni Gjimi Begeja, Fatmir Bektashi dhe noterja Andja Pustina. Dosja Partizani me 333 fashikuj është dorëzuar pas ditën e së martës në GKKO. Gjyqtarja Davidi ka tre mundësi për të vendosur: mund të pranoj kërkesën e SPAK dhe ta kaloj çështjen në gjykim, të pranoj kërkesën e avokatëve dhe të pushoj çështjen, ose mund ta rikthej në SPAK për hetime të mëtejshme, duke i lënë detyra përkatëse. Nëse gjyqtarja pranon aktet e dosjes së SPAK, atëherë nis zyrtarisht gjyqin në themel. Në seancën paraprake, ish-kryeministri Berisha pritet të kërkojë edhe revokim të masës së sigurimit. Berisha dhe Maltezi janë në masën e sigurisë arrest shtëpie dhe kanë mohuar akuzat. Biznesmeni Fatmir Bektashi është hetuar në masën detyrim paraqitje, kurse Gjimi Begeja dhe Andja Pustina janë hetuar në gjendje të lirë. Berisha akuzohet për korrupsion pasiv, Maltezi e Bektashi për korrupsion dhe pastrim parash, ndërsa dy të pandehurit e tjerë vetëm për pastrim parash. Ndalemi tek zhvillimet nga politika, mbi 765.000 lekë të rinj llogaritet dëmi shkaktuar nga djegja e karrigeve në Parlamentin e Shqipërisë para dy seancave plenare. Deputetët që do t'i paguajnë janë Gazmend Bardhi, Flamur Noka, Bledion Albati dhe Elda Hoti dhe kanë afat për këtë gjë deri në datën 20 nëntor, ose në të kundërt, ky dëm do të mbahet nga paga e tyre. Mbi 765.000 lekë të reja llogariten dëmet e shkaktuara nga deputetët e opozitës në Kuvendin e Shqipërisë në seancën e 30 shtatorit. Grupi kontrolli dhe auditit të inventarit të dëmeve që ngriti vetë Kuvendi ka përfunduar bilancin që ka shifrën e 764.922 lekëve dëme. Katër janë deputetët që do të duhet të lënë një pjesë nga paga e tyre për të zhdëmtuar atë që ndodhi në seancën e 30 shtatorit. Kryetari i grupit parlamentar Gazmend Bardhi duhet të paguajë një vlerë prej më shumë se 209.000 lekë. Flamur Noka mbi 187.000 lekë, Bledion Albati duhet të paguajë mbi 187.000 lekë dhe Elda Hoti mbi 180.000 lekë. Këta katër deputetë u përjashtuan gjithashtu me 40 deri në 60 ditë nga Kuvendi dhe madje të denoncuar në prokurori bashkë me 19 deputetë të tjerë. Deputetët demokrat kanë afat për pagimin e tarifës deri më datë 20 nëntor, në të kundërt lekët do të mbahen nga rroga. Në seancën e 30 shtatorit u dogjën dhe u dëmtuan 30 karrige, tapeti ceremonial në hyrje të sallës së seancave plenare dhe stema e Republikës brenda në sallën e seancave.
Aksioni politik i opozitës pritet të zhvendoset para selisë së Parlamentit Evropian në Strasburg. Një grup deputetësh të Partisë Demokratike pritet të organizojë një protest më datën 23 tetor, pikërisht në ditën kur Parlamenti Evropian pritet të mblidhet në seancë plenare. Kjo është thera e parë që deputetë të një force politike të Shqipërisë do të protestojnë përpara Parlamentit Evropian. Tani shohim zhvillimet nga kronika. Nga një kontroll i policisë së Tiranës rezultoi se 30 qendra estetike në kryeqytet vepronin në palishmëri duke përdorur botoks të kontrabanduar. Tre administratorë janë vënë në pranga, ndërsa disa të tjerë u proceduan në gjendje të lirë. Policia e Tiranës ndërmori një aksion të gjerë ndaj klinikave estetike. Nga kontrollet janë gjetur në palishmëri 30 subjekte. Ka rënë pranga administratori kompanisë që kontrabandonte medikamentin botulinatoksin që shërben për ndërhyrjet estetike. Gjithashtu janë arrestuar dy drejtues klinikash. Policia njofton se janë proceduar penalisht në gjendje të lirë 6 administratorë si dhe po punohet për arrestimin e 3 të tjerëve të cilët përdorur medikamentin kontraband në klinikat e tyre. Nga kontrollet me vendim gjykate, rezultoi se administratorët e këtyre klinikave nuk deklaronin organe tatimore të ardhurat që përfitonin nga injektimi produktit botox tek pacientët. Pasi produkti dyshohet se është i kundraligjshëm dhe i kontrabanduar. Klan News mëson se ndërhyrja me botox nuk kryhet vetëm në klinikat e licencuara estetike. Shumë prej subjekteve të kontrolluara nga policia kanë qenë klinika dentare dhe disa parukeri. Për përdorimin e botoksit në Shqipëri ka një boshllok ligjor. Ky medikament ende nuk lejohet të përdoret, ndonse janë licencuar shumë klinika estetike prej vitesh. Qeveria ka miratuar vendimin për rregullat dhe procedurat e përzgjedhjes së drejtuesve të policisë së shtetit. Në një reagim në rrjetet sociale, ministri i Brendshëm Ervin Hoxha e ka cilësuar këtë si një hap thelbësor që vjen në zbatim të ligjit të ri për policinë e shtetit. Për herë të parë, normohet përmes një procesi konkurues duke garantuar që përzgjedhja të bëhet në bazë të meritës, integritetit, profesionalizmit dhe transparencës për të siguruar një udhëheqje më efektive dhe një polici më të përgjegjshme para qytetarëve, ka theksuar ministri Hoxha. Rritja ekonomike është në trajektore pozitive, ndërsa zhvillimi dhe balancat kryesore të saj pritet që të forcohen në vitet e ardhshme. Kështu u shpreh guvernatori i Bankës së Shqipërisë Gent Sejko gjatë një takimi me shefin e sektorit ekonomik rajonal për Ballkanin Perëndimor. Lidhur me ecurinë e inflacionit, Sejko u shpreh se ka ardhur në rënje të shpejtë, duke shënuar edhe një rikuperim të plotë të goditjes që u pësua nga rritjet e çmimeve në tregjet ndërkombëtare. Sa i përket sistemit financiar, guvernatori Sejko theksoi se ai karakterizohet nga nivelet të kënaqshme me kapitalizimi dhe likuiditeti. Gjatë takimit me shefin e sektorit ekonomik rajonal për Ballkanin Perëndimor, guvernatori u ndal gjithashtu në panoramën e sektorit bankar, duke e veçuar rritjen e kreditimit dhe përmirësimin e treguesit të kredive me probleme. Zëvendës kryeministria dhe ministra e infrastrukturës Belinda Balluku nëpërmjet një njoftimi në rrjetet sociale ka thënë se ka mbërritur në Shqipëri makineria moderne e cila do t'i jap një hov më shumë punimeve për linjën hekurudhore Tiranë-Durrës-Rinas. Sipas Ballukut, punimet për këtë linjë kanë hyrë në një fazë të re. Makineria vetë lëvizëse është demontuar në hekurudh dhe korrigjon shtrirjet e shinave për t'i bërë ato paralele dhe në nivel për të pasur një udhëtim sa më të rehatshëm për pasagjerët. Sipas ministres Balluku, linja hekurudhore Tiranë-Durrës-Rinas do të jetë një linjë tërësisht elektrike me një impakt të rëndësishëm në fushën e transportit në vend. Në Shkodër ka nisur pastrimi i kolektorëve të bllokuar. Kryetari i bashkisë Benet Beci ka paralajmëruar se nuk do të ketë asnjë tolerim për ata që ndërtojnë pasi rrezikohen përmbytje. Në prag të stinës së dimrit nis pastrimi kolektorëve në Shkodër, pasi rrezikoni që të përmbytnin qytetin. Sipas autoriteteve, kolektorët janë bllokuar nga ndërtime të ndryshme të palishme, ndaj kryetari i bashkisë Benet Beci paralajmëroi se nuk do të ketë asnjë tolerim. Ne kemi prekosh punën pastrojmë pjesë-pjesë, ndërhyrja do të jetë shumë e vendosur dhe shumë e fortë. Problemet e gjitha ndërtimeve, paleje, bllokimeve mbi kolektor janë papranueshme. Beci kërkoi edhe bashkëpunimin e qytetarëve në këtë aksion. Duam mirëkuptimin e banorëve,
për arsye se nuk ka më tolerim për të vazhdu të përmbytemi, për arsye se disa njerëz duan të abuzojnë dhe të ndërtojnë mbi kolektor dhe të krijojnë dhe shkatrojnë pronën dhe jetën e qytetarëve të Shkodrës. Veç bashkisë së qytetit, në aksion janë përfshirë edhe IKMT dhe ujësjellës kanalizimet. Hidhet për konsultim publik strategjia e turizmit 2024-2030, e cila parashikon vendosjen e taksës së shesht për strukturat akomoduese afatshkurtër. Synohet që të rriten investimet në hotelieri, ndërsa planifikohet që numri i shtretërve pas 6 vitesh të shkojë në mbi 477,000. Ministria e Turizmit dhe Mjedisit ka hedhur për konsultim publik strategjinë e turizmit 2024-2030. Synimi kësaj strategjie është turizmi i qëndrueshëm, ndërkohë që parashikohet dhe vendosja një takse të shesht për strukturat akomoduese afatshkurtër, e cila sipas skenarit të qëndrueshëm do të jetë 50 euro, dhe llogaritet në varësi të numrit të shtretërve. Kjo gjë do të sjellë rritje të ardhurave për buxhetin e shtetit nga taksa e turizmit, pasi aktualisht ardhurat nga taksa e fjetjes llogariten në masën e 21 milion eurove dhe parashikohet të arrijnë 70 milion në 2030, ndërsa shtimi i taksës së shesht parashikohet në nivelin e 14.4 milion eurove në 2030, duke bërë që totali të ardhurave nga taksat e turizmit të arrijnë në 85 milion euro. Në strategji përcaktohet se për të rritur të ardhurat dhe për të formalizuar sektorin, pasi strukturat akomoduese operojnë të paregjistruara dhe nuk deklarojnë shifrat reale të pushuesve dhe të xhiros së tyre, do të ngrihet një task force për frenimin e ekonomisë informale, e cila do të identifikojë strukturat akomoduese të paregjistruara. Sipas strategjisë së turizmit, do të ketë dhe një rritje të investimeve në hotele, pasi numri i shtretërve në strukturat akomoduese synohet të rritet, nga 59.000 shtretër në 2023-in në mbi 132.000 shtretër në 2030-ën. Ndërkohë që rritje vlerësohet të kenë edhe strukturat akomoduese afatshkurtër, pra apartamentet që jepen me qira ditore. Sipas këtij drafti, në 5 vitet e ardhshme do të ketë një rritje me 76% të numrit të shtretërve në total, nga 270.000 në vitin 2023 në rreth 477.000 shtretër në 2030-ën. Sipas kësaj strategjie, vendi ndahet në 6 klastera turistik: klasteri Bregdetit e Adriatik, ai i Veriut të Brendshëm, klasteri i Tiranës, klasteri qendror, ai i Bregdetit Jonian dhe Jugu i Brendshëm, ku veç bukurive natyrore, siteve kulturore, një vlerë i jepet edhe agroturizmeve dhe kulinarisë. Muzet e Vlorës po tërheqin çdo vit më shumë interesin e vizitorëve, nuk janë vetëm shqiptarë të diasporës, por edhe turist nga shtete të ndryshme. Jo vetëm për detin, por turistët e zgjedhin Vlorën edhe për kulturën. Interes të lartë ka për zonën historike të qytetit, ndërsa nuk largohen pa ndaluar në Muzet e Vlorës. Sipas të zonave, deri në shtator ka një rritje të konsiderueshme krahasuar me vitin 2022. Me 2 vite për parën jemi 25-28% më shumë në bazë statistikave që ne mbajmë për vizitorët ditor apo vizitorët brenda një muaj që i vizitojnë muzeet e qytetit, dhe kjo vazhdon të ruhet ende kjo lloj statistike edhe në muajin shtator, shikojmë muajin tetor në vazhdim. Përveç shqiptarëve të diasporës, të cilët shprehin interes të veçantë, ka vizita edhe nga turistë nga shtete të ndryshme. Kryesisht nga Italia, nga vendet e Evropës perëndimore, spanjoll dhe portugez, por dhe nga Azia e Largët, të cilët janë bërë pjesë e vizitave në muzeet e qytetit. Nisur nga interesi i lartë nga vizitorët, muzeet e Bashkisë së Vlorës qëndrojnë të hapura me orar të zgjatur. E përditshmja britanike Independent u ka bërë jehon plazheve magjepsëse të Shqipërisë. Kjo media thekson se nuk është vetëm Bregdeti i këtij vendi që thith turist, ajo vlerëson trashëgiminë kulturore dhe eventet ndërkombëtare muzikore, dhe një prej tyre është edhe Kala Festival. Korespondentja e të përditshmes britanike Independent, Maya Oppenheim, kthehet në Shqipëri pas më shumë se një dekade nga vizita e saj e parë. Ajo shkruan se në udhëtimin e parë në 2012-ën erdhi me një anije nga Korfuzi, ndërsa këtë vit erdhi nëpërmjet fluturimit direkt nga Londra në aeroportin e Rinasit dhe si qëllim kryesor kishte Kala Festival, një festival muzikor i cili organizohet në Bregdetin e Dhërmiut. Një vend i mbushur me ujëra të pastra kristal, të cilin do ishte bukur ta vizitonit pavarësisht festivalit, rekomandohet në artikull.
Dersa pjesa më interesante ishte udhëtimi në plazhin Egjipes me një anije motorbike. Sipas artikullit, ky është festivali i parë ndërkombëtar në Shqipëri dhe ofron njëkohësisht rekreacionin dhe relaksin, duke kaluar në mënyrë të përsosur kufirin midis festivalit dhe festës, një event i cili është bërë gjithnjë më popullor me kalimin e viteve, duke thithur edhe më shumë turista pasionuar me muzikën. Sipas shkrimit të Independent, populariteti destinacionit të ri të pushimeve vazhdon të rritet, ndërsa ekspertët e udhëtimeve e kanë konsideruar me të drejtë Rivierën Shqiptare si Maldivet e Europës dhe padyshim ja vlen të vizitohet. Përveç bukurive të plazheve të jugut, Shqipëria është konkurruese me vendet e tjera europiane për çmimet e lira, ushqimin e shijshëm dhe cilësinë e shërbimit. Independent shkruan se Shqipëria është shumë e lirë se shumica e vendeve evropiane dhe një vakt i shijshëm në Tiranë ofrohet me çmim të arsyeshëm, rreth 20 pound personi, edhe pse në restorant mjaft luksoz. %32% e vizitave në qendrat shëndetësore verore ishin nga turistët e huaj. Ministria Albana Kuçiu ka theksuar se këtë vit numri i këtyre qendrave është rritur me 20%. Në 34 qendra shëndetësore verore nga 1 qershori deri më 30 shtator janë realizuar mbi 80.000 vizita mjekësore, ku 32% e tyre ishin për shtetas të huaj. Kështu u shpreh nga Vlora ministria Albana Kuçiu, duke konsideruar si mision me sukses këtë shërbim. Afërsisht shifrat janë diku te 80.000 vizita që përballuan qendrat shëndetësore verore, një rritje me afro 20% nga viti i shkuar, gjë që na tregon që patjetër do duhet të shtojmë akoma më shumë furnizimet me barna, patjetër, por ndërkohë edhe të vlerësojmë ato pika turistike të cilat patën ngarkesë. Ministria e Shëndetësisë nënvizoi se qendrat shëndetësore verore që pritën fluksin më të madh ishin në Velipoj, Mali i Robit dhe Orikum. Dhe për përballimin e tij u angazhuan rreth 2100 mjek, infermier dhe staf mbështetës. Specialistët thonë se në pjesën më të madhe të situatave emergjente, kushdo mund t'a jap ndihmën e parë, duke përjashtuar këtu rastet e aksidenteve. Ata theksojnë se ndihma e parë shpëton jetë. 08, 09, 10, nuk merë frim, po filloj masajin kardiak. Ndima e parë ndaj një personi kur është në një situatë kritike, është jetë shpëtuese. Kjo ishte në fokus të tërinjve të kryqit të kush shqiptar për të dhënë një urit elementare për ndimin e parë, e sidomos kur bëhet fjalë për arrestin kardiak. Në botë rreth 65% e vdekjeve vijnë si pasojë e smundjeve kardiovaskulare, ndaj urgjencën e mësimit të ndihmës parë të kësaj teknike e shpëtuese që lidhet me masazhin kardiak dhe frymarrjet artificiale, duam t'ia përcjellim të gjithë komunitetit. Ndërsa sipas specialistës së urgjencës dhe kardiologës Besiana Hysi, ndihma e parë bën që parametrat jetësor të pacientit të normalizohen. Që nga vetë termi ndihma e parë është diçka e cila nuk e lejon individin të cili të jetë duke i dhënë ndihmën e parë, që të agravohet situata, të rëndohet dhe të mundohet të stabilizohet deri diku parametrat jetësor, duke e kthyer në normalitet ose duke mos e lënë që të rëndohet. Nëse në shumë raste ndihma e parë mund të jepet nga persona të paspecializuar, në rastet e aksidenteve një gjë e tillë nuk duhet të ndodhë. Aparte aksidenteve ku unë mendoj që dhënia e ndihmës parë duhet të jetë shumë e përgjegjshme, duhet të jetë një specialist, jo nga individ që ne mësohemi të ngrem, të heqim gjërat që kanë buluar ose që janë goditur për të dhënë këtë ndihmë, se më tepër mund t'i dëmtojmë se sa mund t'i lehtësojmë situatën ku ndodhen ata individ, ndërsa dhënia e ndihmës parë mund të realizohet në një gjendje të fikti, në autobus, në rrugë, në një park të caktuar, gjatë pushimit në plazhe, shefi individ i cili është mbuluar me djersë. Specialistët rekomandojnë se kur dikush ka nevojë për ndihmë më të specializuar, duhet telefonuar urgjenca kombëtare. Në kuvendin e Kosovës, deputetët e opozitës kanë zhvilluar një protest të veçantë kundër asaj që i quajnë kapje të shtetit nga përfaqësuesit e qeverisë. Deputetët e vetëvendosjes e bojkotuan seancën. Në vetëvendosje ka pozitën e koordinatorës së komiteteve, por në disa mesazhe të bisedës së saj me ish-kryeshefin e Kekut e që janë publikuar në media në Kosovë, Deona Mihajli duke të ketë fuqi më të madhe. Madje referuar këtyre mesazheve, ajo urdhëron se kur të mos ndalet rryma në Kosovë. Në kërkesën që i bën ish-kryeshefit të Kekut sa ishte në pozitë që të takohen në selinë e vetëvendosjes, e sugjeron që të vendos një kapel në mënyrë që të mos njihet. E opozita në seancën e sotme të jashtëzakonshme
ka vendosur kapela në ulset e vetëvendosjes të cilët edhe këtë seancë kanë bojkotuar. Sipas opozitës, mesazhet e publikuara nxjerrin në pas siç e quajnë kriminalitetin e kapluar në vendin tonë. Përmes këtyre kapelave të zeza që na nxjerrin pa dejona, shefi atyne, këta kanë vendosur mi mbulu shumë krime. Po mui me mbulu përkosisht. Mirë po jo përjetësisht. Jona është vetë kurti. Kjo qeveri e zhytur në korupcion. Këta njerëz janë shkuar të shqip struktura kriminale. A kuptoni se Kosova ka ardhë në një stad ku diskutojnë struktura jo formale edhe kur duhet më nalë rryma e kur duhet më lëshu rryma. Deputetët e opozitës brenda 6 ditësh kanë mbajtur 3 seanca të jashtëzakonshme e që janë bojkotuar nga opozita. Flasim tashmë për zhvillimet në lindjen e mesme ku ushtria izraelite ka goditur një ndërtesë në Nabatje, një qytet i madh në jug të Libanit ku humbur jetën të paktën 6 persona dhe u plagosën disa të tjerë. Sulmet do të vijojnë pasi kryeministri Netanyahu ka hedhur poshtë idenë për armpushim. Pavarësisht garancive që mori kryeministri i Libanit nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës se Tel Avivi do të reduktonte sulmet, ky i fundit po bën të kundërtën. Sulmet ajrore izraelite në qytetin Nabatje i morën jetën të paktën 6 personave dhe 43 të tjerë u plagosën. Në mesin e viktimave është edhe kryetari i bashkisë Sicili po merrte pjesë në një takim së bashku me 4 punonjës së bashkisë. Numri i viktimave mund të rritet sepse në rënoja po kërkohen ende për persona të tjerë. Kryetari i bashkisë Ahmad Kahil dhe safi i bashkisë kishin qëndruar në Nabatje për të ndihmuar njerëzit që kanë zgjedhur të mos ikin nga shtëpitë e tyre. Ushtria izraelite konfirmoi sulmet në Nabatje dhe u shpresën në shënjestër ishin dhjetra objektiva terroristë të Hezbollahut. Më herët ushtria izraelite kreu një sulm në një depo armësh në toksore të grupit Hezbollah në periferitë jugore të Beirutit, Dahje. Kryeministri i Libanit, Najib Mikati, dënoi bombardimet izraelite në Nabatje duke i cilësuar ato një masakër. Kryeministri Benjamin Netanyahu ka hedhur poshtë idenë e një armpushimi në Liban. Më herët ai i tha presidentit francez Emmanuel Macron se ishte kundër një armpushimi të njëanshëm që nuk ndryshon situatën e sigurisë në Liban dhe që do ta kthente vendin e gjendjen në mëparshme. Situata në veri të Gazës po përkeqësohet dita ditës për shkak të mungesës së ushqimeve dhe ilaçeve. Për të diskutuar për katastrofën humanitare, u kërkua një takim urgjent në Këshillin e Organizimit të Kombeve të Bashkuara nga Britania dhe Franca. Spitaleve në veri të Gazës po mbarojnë ilaçet dhe ushqimet. Zyrtarët palestinesë së shëndetësisë bëjnë thirrje për një korridor humanitar në 3 spitale, ku mjekët kanë refuzuar të lënë pacientët e tyre pavarësisht urdhrave të evakuimit të lëshuara nga ushtria izraelite. Gjendja e rëndë humanitare ka alarmuar mbar botën me Shtetet e Bashkuara të Amerikës që kanë lëshuar një nga paralajmërimet më të forta ndaj Izraelit se duhet të përmirësojë situatën ose përndryshe do të përballet me një embargo armësh. Pas presionit të Washingtonit, ushtria izraelite lejoi që 50 kamion me ndihmë të hynin në veri të Gazës. Britania e Madhe dhe Franca kanë thirrur një takim urgjent në Këshillin e Sigurimit të OKB-s për të diskutuar situatën e rëndë humanitare në Gaza. Sekretari i jashtëm britanik David Lammy tha në një deklaratë se Izraeli duhet të sigurojë që civilët të mbrohen dhe rrugët të jenë të hapura për të lejuar kalimin e ndihmave humanitare. Palestinezët e zhvendosur nga konflikti tashmë po përballen me mungesa të mëdha në ushqimet. Unë pres një katastrofë shumë të madhe, duhet të them të një lloj të veçantë. Pse? Sepse shumica e të rriturve dhe fëmijëve do të vdesin nga uria, dhe izraelitët po e bëjnë këtë qëllimisht, ata po e bëjnë këtë rrethim për të vrarë popullin në një mënyrë ose një tjetër, jo nga sulmet, por nga uria. Qëllimi është poshtërimi i popullit palestinez. Ndërkohë Londra po planifikon vendosjen e sanksioneve ndaj ministrit izraelit të financave dhe ministrit të sigurisë kombëtare, mbi komentet që ata kanë bërë në lidhje mbi konfliktin. Kërkon një ftesë zyrtare për t'u antarësuar në Aleancën Euroatlantike për para se Joe Biden të largohet nga shtëpia e bardhë. Ukraina po kërkon një ftesë për t'u antarësuar në NATO për para se Joe Biden të largohet nga shtëpia e bardhë. Këtë e ka bërë të ditur ambasadorja e Kievit në NATO, Natalia Galibarenko.
Një ftesë Ukrainës në këtë moment është një sinjal politik, tha ajo gjatë një interviste për gazetarët e Reuters në Bruxelles, duke argumentuar se kjo do ta mbante larg mosmarrveshjeve Kievin dhe Moskën. Antarësimi i Kievit në aleancën ushtarake më të madhe në botë përbën një vit të kuqe për Rusinë, por Ukraina ka mungul se duhet i bashkohet aleancës për të mbrojtur kundër çdo agresioni të ardhshëm rus. Shumica e vendeve anëtare të NATO-s, duke përfshirë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nuk kanë treguar gatishmëri për të bërë Ukrainës një ftesë zyrtare për të antarësuar në NATO në këtë fazë. Zgjedhjet presidenciale të muajit të ardhshëm në SBA krijojnë pasiguri të madhe për Ukrainën, pasi Washingtoni ka qenë ofruesi më i madh i ndihmës ushtarake për Kievin gjatë luftës kundër Rusisë. Teksa Kamala Harris ka thënë se do të vazhdojë mbështetjen për Ukrainën, ish-presidenti republikan Donald Trump nuk ka qenë i qartë se si do ta trajtojë këtë luftë. Ndërkohë në terren, Ukraina u sulmua nga mbi 130 dronë në goditjen e fundit ku mbrojtja ajrore e Kievit mundi të rrëzonte vetëm 51. Mbi 300.000 qytetarë kanë votuar në Georgia, një nga 7 shtetet që mund të përcaktojë zgjedhjet presidenciale në garën mes Kamala Harris dhe Donald Trump. Më shumë se 300.000 njerëz hodhën votat në ditën e parë të votimit të parakohshëm në Georgia, një shtet kyç, në zgjedhjet presidenciale të këtij viti në SBA. Kjo shifër përbën dy fishin e numrit të votuesve që morën pjesë në ditën e parë të votimit të parakohshëm në zgjedhjet e vitit 2020 midis Donald Trump dhe Joe Biden. Ekipi fushatës së Kamala Harris dhe Donald Trump po përpiqen të fitojnë sa më shumë mbështetës në shtetin e Georgias. Trump mbajti një miting të martë në kryeqytetin e shtetit Atlanta, ndërsa Harris pritet të drejtohet qytetarëve të këtij shteti të shtunën. Në vitin 2020, presidenti amerikan Joe Biden u bë demokrati i parë që korri një sukses që nga viti 1992, një fitore që atribohet kryesisht një rritje të votuesve me ngjyrë, të cilët përbëjnë rreth 1/3 e popullsisë së Georgias. Vlen të theksohet se votimi i hershëm në SBA është një mundësi që u jepet më shumë njerëzve të mund të votojnë pavarësisht nga kufizimet kohore, puna, udhëtimet ose faktorë të tjerë që mund t'i pengojnë ata të votojnë në ditën e zgjedhjeve, që këtë vit është data 5 nëntor. Në teatrin e operas dhe baletit gjenden 7.000 kostume dhe 2.000 objekte të skenografis. Në të ruhet edhe një fustan i veshur nga sopranoja Maria Kraja në vitin 1956 në interpretimin e operas Traviata. Jemi mësuar që gjithë shkëlqimin e teatrit të operas dhe baletit ta shohim në skenë, por në fakt pasuria e saj ruhet pikërisht këtu në këtë dhomë, siç është kjo kuror e përdorur në baletin e parë shqiptar Haliri dhe Hajria, apo siç është kjo mburoj e përdorur edhe në filmin Skënderbeu. Arben Gjeropo është ai që i jep jetë pothuajse çdo detaj që shikoni në pamje, ndërsa tregon se si realizoheshin objektet e nevojshme për shfaqje, si mburoja e përdorur në filmin Skënderbeu në 1954, por më vonë edhe në operën me të njëjtin emër. Është bërë me shumë shtresë a letrë. Përgatitesh një lloj lëngu me niseshte dhe ato ngjiteshin. Në atë kohë nuk njihesh vinovidi, nuk njihesh polisteroli. Gjithsej, rekuizita e operas ruan më shumë se 9.000 objekte, ku rreth 7.000 janë kostume dhe mbi 2.000 objekte të skenografisë. Për te asaj që shikohet në skenë, që padyshim është e bukur dhe emocionuese, ajo që mbetet pas perdeve janë orë të gjata pune dhe padyshim tensioni në minutat e shfaqjes. Duhet punojmë edhe jashtë orarit, diku dhe gjithnatën, për të realizuar objektivat. Ka dhe gjëra që dëmtohen aty për aty dhe kam disa mjete që unë mundohem të riparoj shpejt. 36 vite që kujdeset për rekuizitën dhe momenti më i vështirë i karrierës, është kurudha urdhri për shkak të mungesës së hapësirave për të eliminuar një pjesë të rekuizitës, por edhe pse në këtë situatë gjëra po vendosi të ruaj disa prej tyre. Kanë qenë të gjitha me vlerë, kanë qenë sikur ishte krijuar opera dhe në vazhdim. U mundova të ruaj një çik fshehurat. Është një kryq që kemi bërë të operas Toska. Janë një dy skulptura të mëdha. Ndërsa në garderobën e teatrit të operas në ruhet pasuria e kostumografisë që i fut artistët në karakterin e personazheve, siç është ky fustan i veshur nga sopranoja Maria Kraja më 1956 në operën La Traviata, apo ky kostum i veshur nga Nina Mula në operën Madama Butterfly më 1961. Këto ishin zhvillimet kryesore të ditës, por më gjërësisht tek aktualiteti, thellohemi pas orës 20 me tëftuarit e mbrëmjes. Qëndroni në Klan News.